Më 19 prill është finalja e reality show-t më të madh në Shqipëri Big Brother VIP Albania e cila premton surpriza për publikun. Gjithçka po bëhet gati për spektaklin që premton të jetë një ngjarje e madhe televizive e cila shikohet kudo ku ka shqiptar. Moderatori Big Brother VIP Ledion Liço zbuloi disa detaje për përgatitjen për finalen e madhe. Përgatitjet për këtë fazë që jemi janë të tilla që ke një listë të gjatë që duhet të bësh, e cila vetëm shtohet, ndryshon, evolon. Po kalojmë mirë natyrisht me pak orë gjumë, me shumë orë lodhje dhe djersë. Shpresoj që moti të mbajë se ndryshe nga herët e tjera, jemi pak të prekur nga kushtet atmosferike. Jo se s'kemi qenë herët e tjera, por këtë vit Kemi hapur dy studio. Edhe për publikun që do të vijë ta shohë programin këtu, ne jemi pikërisht në atë që do të quhet Studio 2. Është një studio me tavan qiellin, varemi pak nga moti. Me shpresë që nuk do të ketë re, do të jemi nën çatinë e yjeve, yje poshtë, yje lart, yje gjithandej. Do të ketë shumë surpriza. Ajo që do të ndodhë ndryshe nga edicionet e mëparshme është se surprizat s'do të kenë domosdoshmërisht lidhje vetëm me finalistët, Do të ketë performanca dhe pjesëmarrje të artistëve të njohur dhe jo vetëm. Do të ketë surpriza shumë të bukura me pjesëmarrje të njerëzve të njohur dhe të panjohur që do të jenë qershia mbi tortë në udhëtimin e gjatë të katër fatlumëve që vijojnë të jenë afër nesh. E kemi konceptuar pjesën jashtë. Në edicionet e kaluara thuhej emri i fituesit, në një hapësirë ku njerëz që duan ta shijojnë nga afër programin, jo nga rehatia e shtëpisë apo vendi ku mblidhen me miqtë dhe familjarët, Ta bëjnë pikërisht këtu. Në botë ekziston kjo ideja që gjenerata Z e quan viewing party, një mbledhje ku ti shikon një program, por jo vetëm aq. Këtu do të ketë performancë muzikore, të cilat do ta kthejnë gjithë këtë në një koncert të vërtetë 6 orë. Fatmirësia jonë këtë edicion është se kishim artistë të jashtëzakonshëm. Kemi patur edicionin me më shumë artistë të cilët kanë prodhuar këngë brenda apo sapo kanë dalë nga shtëpia e Big Brother VIP. Hitet e të gjithë këtij edicioni do të këndohen dhe përcillen me dashuri nga i gjithë publiku i cili vjen nga gjithandej. Kam dërguar për organizime nga qytete të Shqipërisë, por edhe nga Kosova. Është duke ndodhur e njëjta gjë për të ardhur për të parë. Fatmirësisht, vendi mban, por biletat janë të reduktuara. Vendi është i madh, por jo aq i madh. Biletat mund t'i gjeni lehtësisht online. Çdo gjë ka kaluar online tani. Nëse jeni akoma me të vjetrën dhe doni ta merrni biletën fizikisht, janë dy vendndodhje, zyrat në Kashar dhe Arena Center. Praktikisht është e lehtë për ta marrë. Bileta ka një çmim simbolik. Qëllimi është të mblidhemi së bashku, jo vetëm ne që kemi jetuar çdo ditë me këtë përvojë, por jam i bindur që publiku për çdo banor është kthyer në një tifoz të jashtëzakonshëm dhe tifozeria këtë vit ka qenë një ndër më të mirat e të gjithë edicioneve, tha Liço. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.